Zhvillime të mëdha nga bota ka nga në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Federal Reserve ka nisur rritjen enorme të interesit dollarit. Unë nuk do të zgjatem sepse po mpret i ftuari im pas 3 minutash do të jetë këtu. Unë nuk do të zgjatem, por do ju tregoj shumë shkurt. Federal Reserve Amerikan është hedhur në sulm. Çfarë ka bërë? Ka ngritur normën e interesit të dollarit. Çfarë do të jetë ky? Ky do të jetë një tërmet për gjithë botën, për ekonominë botërore, veçanërisht për ekonominë e Bashkimit Evropian dhe më pak për ekonominë e gigantit kinez. Përse i kanë ngritur amerikanët normën e interesit të dollarit? Federal Reserve pse e ka bërë këtë? E ka bërë që të gjitha kapitalet e botës, të gjithë investitorët e botës të drejtojnë sytë dhe të nisen për në Amerikë. Dhe kalimi i fluturimi i kapitaleve drejt Amerikës do të thotë largimi nga euro, largimi nga Kina, largimi nga eurozona dhe nga Kina, nga këto dy gjigant, pa llogaritur pastaj pjesën tjetër të botës. Në një kohë rekord, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Federal Reserve Amerikan, i cila është zyrtarisht fabrika që shtyp dollarët sot në botë, e ka ngritur normën e interesit nga 0 deri në 2%, madje deri në 2.5% dhe mendohet që deri në fund të vitit norma e interesit të fabrikës së dollarëve që ka vendosur Federal Reserve për dollarin amerikan të shkojë 3.5 deri në 4%. Prej vitit 2008 deri në vitin që ishte kriza ekonomike botërore, deri në para fillimit të koronës 2019, Federal Reserve Amerikane injektoi 4 trilion dollar në tregjet në kombëtar. Ndërkohë, pas koronës më njëherë, injektoi dhe 3.5 deri në 4 trilion të tjerë, që do të thotë prej 2008 deri pas krizës së koronës me rehabilitimin e ekonomisë botërore pak a shumë pas uljes së krizës koronës, kemi të bëjmë me 8.5 trilion dollar të hedhura. Ç'është Amerika? Ç'është dollari amerikan? Dollari amerikan është miniera e fluririt, me të cilën mbulohen sot pjesa tjetër e monedave të botës. Në qoftë se paratë e botës për të shtypur deri në 71-in, kur presidenti amerikan Nixon shkëputi lidhjen e dollarit me fluririn, lidheshin me fluririn, sot të gjitha paratë e botës lidhen me dollarin amerikan. Rritja e normës e interesit, të gjitha sytë e botës do t'i drejtoj drejt Amerikës. Të gjitha investimet do të shkojnë drejt Amerikës. Dhe kjo do të bëj që do të fus në kriz të thellë në një brown kopleu me uni të fort ekonominë e Bashkimit Evropian dhe diçka më pak ekonominë e Kinës. Pse ndodh kjo? Për arsyen e thjeshtë se investimi në Amerikë është super i sigurt. Ndërsa investimi në çdo vend tjetër, të cilat kanë filluar gjithashtu të rrisin normat e interesit për paratë e tyre, për të tërhequr sa më shumë investitor, kanë riskun e lartë. Ndërsa në Amerikë, edhe nëse norma e interesit mund të jetë pak më e vogël dhe pak më ulët se në shtetet e tjera, investimi është i sigurt dhe parat janë sigurta. Pse janë sigurta? Sepse atje është minera e parave. Kush është minera e parave? Federal Reserve, e cila shtyp aqherë sa ka nevojë. Ky është tërmeti më i madh që po përgatitet sot ekonomik, i cili ka shkaktuar dhe inflacionin. Ç'është inflacioni në mënyrë shumë të thjeshtuar? Prania e sasisë të madhe të parave dhe mungesa e mallit. Kjo ka bërë që Europa të rrisë normën e interesit për euron, por që vazhdon të jetë në krizë, sepse ekonomia e Europës është në krizë për arsye të luftës në Ukrainë, ndërsa Kina është rënditur diçka më pak dhe po merr masa për të përgatitur për lojën e ardhshme.